Qëndrimi Dash dhe të dhënat e WikiLeaks ja si Berisha ushtronte presion ndaj drejtësisë dhe akuzat ndaj dy fëmijëve të tij. Të dhënat e publikuara nga WikiLeaks tregojnë fare qartë se dosja për ish-kryeministrin Berisha u përgatit që 12-13 vite më parë. Përveç akuzave se ai përdori pushtetin për të pasuruar familjen e tij, akuzohet edhe për presion ndaj drejtësisë dhe ndikim në proceset gjyqësore të njerëzve të tij. Në një kablogram të datës 29 janar 2010, ish ambasadori Wilders raporton për takimin që kishte pasur 2 ditë përpara këtij mesazhi me presidentin asaj kohe Bamir Top, i cili shprehte shqetësimin për rritjen e presionit të qeverisë ndaj institucioneve të pavarura në vend, por edhe ndaj vetë atij institucionit të presidencës. Gjatë takimit të 27 janarit, presidenti Topi u shpreh shqetësuar për rritjen e presionit të qeverisë shqiptare ndaj institucioneve të pavarura, përfshirë këtu zyrën e prokurorit të përgjithshëm, shërbimet inteligjente, media dhe gjykata. Topi tha se bojkoti opozitës në parlament vazhdon të mbaj pezull reformat e nevojshme në gjyqësor, të cilat ka nevoj për 84 vota që të miratohen, thuhet në mesazhin e Wilders. Presioni ndaj drejtësisë. Në po të njëjtin takim të 27 janarit 2010, Topi i pati shprehur shqetësimin ish ambasadorit Wilders se reformat e nevojshme në gjyqësor, si dhe emërtimet kyçe në gjykatën e lartë, po mbaheshin pe nga bojkoti socialistëve në parlament. Topi ra në parim dakord ndaj sugjerimit të ambasadorit për të krijuar një komision gjyqësor bipartizan që do të ndihmonte në përzgjedhjen e njerëzve të kualifikuar për të mbushur një numër vendesh vakante në gjykatën e lartë dhe në atë kushtetuese. Ai ra dakord megjithse me gjysëm zëri që me mbështetjen ambasadorit të ndërmjetësoj diskutimet mes PD-s dhe Parti Socialiste për t'i dhënë fund bojkotit, vijon mesazhi Withers. Ndërsa, në komentet e tij në fund të këtij mesazhi, ish ambasadori amerikan shprehet se duhen marrë parasysh këto shqetësime të presidentit, duke thënë se Topi është i ndërlidhur mirë me të dyja institucionet, Prokuroria e Përgjithshme dhe SHISH, dhe se ka autoritet të konsiderueshëm në sektorin gjyqësor. Topi ka punuar në të kaluar në mënyrë efektive për të mbrojtur interesat e tij dhe të drejtën në sektorin gjyqësor dhe SHISH, megjithse mbetet për të parë nëse do të dojë të bëjë të njëjtën gjë edhe këtë herë, ka komentuar Withers. Sipas tij, me kaq shumë vende të lira në gjykatën e lartë dhe kushtetuese, në muajt e ardhshëm vullneti Topit për të luftuar bashkë me një komision gjyqësor që jep peshë procesit përzgjedhës gjyqësorit mund të jetë çelësi për të shmangur çdo përpjekje të kryeministrit për të mbushur këto dy gjykata me miqtë e tij. Djali Berishës. Një tjetër ngjarje për të cilën akuzohet ish kryeministri është Gërdeci. Berisha çdo ditë kërkon që të dalë një fakt kundër tij, por për amerikanët në fabrikën e demontimit ishte i përfshirë dhe djali i tij Shkëlzem Berisha. Aty tregohet dëshmia që ka dhënë ambasadë generali Lula Luan Hoxha. Hoxha tha se kur vizitoi Gërdecin në mes të vitit 2007, ushtarët e tij po i kryenin këto dy detyra dhe në sipërfaqe nuk dukej se kishte diçka të dyshimt. Ai akuzoi se gjatë gjysmës së dytë të projektit, duke filluar nga dhjetori 2007-s, ai ishte urdhëruar nga mediu për shqetësimet e tij të deklaruara me shkrim kryeministrit Berisha dhe kryetares së kuvendit Topalli e mediut. Si dhe pas presionit të drejtë për drejtë nga telefoni nga një iri të cilin më vonë e identifikoi si Shkëlzem Berisha, djali i kryeministrit, që do të vazhdon të dorëzon të municione të kalibrit të lartë në Gërdec dhe të bënd të këtë gjë, pavonesta thuhet aty. Vajza e Berishës. Një tjetër kablogram tregon se si vajza e ish-kryeministrit, Sali Berisha, ka përdorur kompaninë e saj ligjore për të shtuar të ardhurat. Aty tregohet se gjatë kohës që Berisha ishte në pushtet, volumi i kompanisë së saj u rit ndjeshëm. Si shembull tregohet rasti i një librarie. Në qendër të Tiranës ndodhet një godinë e madhe periudhës komuniste, të cilën shqiptarët i referojnë ende si Pallati i Kulturës, e cila mban brenda një librari ndërkombëtare që vizitohet kryesisht edhe nga të huajt. Një debat mbi prishjen e magazinës së dëmtuar të këtij dyqani u zgjidh kohë të fundit nga askush tjetër përveç se vajzës së kryeministrit, Argita Berisha. Zonja Berisha, firma private ligjore së cilës vepron në Tiranë, ka lulëzuar vitet e fundit dhe ka shtuar ndjeshëm kërkesat dhe shërbimet e saj, thuhet aty.